Derbi i ditës së premte mes Tiranës dhe Partizanit që do të luhet në orën 19 në stadiumin Air Albania rrezikon shumë të humbas nga spektakli i tij. Arsyeja është se në të dy kampet e klubeve rrezikojnë të mos bresin në fush emra shumë të rëndësishëm. Te Tirana që pretendon të fitojë dhe të ruajë vendin e parë, ditën e djeshme në stërvitje janë krijuar shumë pikë pyetje. Michael Ngo nuk është stërvitur me ekipin, por ka marrë veçmasë vetëm ngarkesën fizike. Ndërkohë për Agustin Torrasan që doli i dëmtuar nga ndesha me Kuksin, ka patur më shumë stërvitje në palestër, ndërsa Elton Kale nuk është paraqitur fare për shkak të gripit. Sa ka që vetëmi lajmi mirë të Bardhë Blut në aspektin e dëmtimeve, është rikthimi pas më shumë se 2 muajve në stërvitje i sulmuesit Ismael Dunga. Në kampin e kampionëve në fuqi të Superligës te Partizani, është thuajse e sigurt mungesa një prej lojtarëve më të dalluar. Bëhet fjalë për Lorenz Strashin pasi mbrojtësi vetëm ditën e sotme ka lënë spitalin. Gjithsesi atij do t'i duhen të paktën disa ditë për t'u rikthyer në stërvitje, ndaj në derbi është e sigurt që do të mungojë, ndërsa në rrezik janë edhe ndeshjet e ardhshme. Për Sormanin është plotësisht e sigurt edhe mungesa e Romeros, futbollistit venezuelian, që është dëmtuar të hënë në ndeshjen e ekipit B dhe që është dërguar atje për shkak të sjelljes. Ndërkohë më herët, klubi i Tiranës ka bërë medi edhe çmimet e biletave për këtë super takim. Në tribunën VIP, biletat do të jenë 5.000 lek, në tribunën Panajot Pano 1.500 lek, ndërsa tribunat Pasporte, respektivisht në tribunat Fatmir Frasheri dhe Vasilaj Zëri, çmimet do të jenë 500 lek.